Treguesi i ndjesisë ekonomike u rrit gjatë muajit prill, ndërsa pritshmëritë për ekonominë pësuan rigjallërinë përpara fillimit zyrtar të sezonit turistik. Indeksi i cili posjo rriti me 6.6 pikë ndjek trendin pozitiv të marsit, ndërsa ndjesia ekonomike ishte në rënje në 2 muajt e parë të vitit. Shifrat e prillit tregojnë se tregtia ishte sektori me rritjen më të fortë, me aktivitetin aktual të biznesit dhe pritshmëritë për punësimin mjaft pozitive. Prirja optimiste ndiqet nga sektori i shërbimit, niveli të cilit qëndron pranë vlerave të larta historike. Të dy sektorët janë në mas të ndikuar nga pritshmëritë për ardhjën e më shumë turistëve. Edhe industria pati rritje me një vlerësim optimist për prodhimin aktual dhe kontratat porosice. Ndërkohë vetëm më rënë gjatë këtij muaji ishte sektori i ndërtimit. Ndërtuesit kanë hyrë në një cikël negativ prej 2 muajsh tashmë, edhe pse për një periudhë të gjatë sektori ka paraqitur nivelet më të larta të optimizmit, edhe ndjesia e tyre për sektorin vjen të qëndrojë mbi mesatarën afatgjatë. Sa i përket konsumatorëve, Banka e Shqipërisë shpreh se gjatë prillit u përforcua optimizmi i rritur i tyre për ekonominë. Treguesit ku konsumatorët u shprehen pozitiv përfshin situatën e përgjithshme ekonomike, situatën financiare dhe blerjet në shuma të mëdha, ndërkohë pesimistët shprehen për rritjen e çmimeve dhe rënien e punësimit në të ardhmen.